Një tjetër vatër zjarri është shfaqur në jug të vendit mesditën e sotme në fshatin Shtyllas të Fierit. Flakët përparuan me shpejtësi, duke rrezikuar edhe disa banesa. Viti 2 si vjet që rrezikojmë na zjarret. Se s'është viti i parë, viti i dytë. Edhe vjet edhe si vjet. Kur dalim për jashtë, s'të shikoje. Tym në të katra anë. Pas sinjalizimit të situatës, në teren kanë shkuar tre zjarre fikse të repartit të Fierit, ndërsa është kërkuar ndihmë edhe nga Roskoveci dhe Patosi. Ndërkohë, në masivin me pisha në kodrat e Peshtanit në Fier, zjarri është vënë nën kontroll pas ndërhyrjes nga toka dhe nga ajri me helikopter. Pasditja e djeshme ishte shumë kritike në këtë zonë pasi zjarri u rindez dhe doli jashtë kontrollit, duke shkuar në afërsitë të rrugës rurale Fier-Cakran. Tereni kodrinor i mbushur edhe me ullinje e pemë të tjera ishte i vështirë dhe përpasoi edhe ndërhyrja u bë duke hedhur ujë me helikopter. Një ditë më parë policia arrestoi një 28 vjeçar i cili dyshohet se i ka vënë zjarrin qëllimisht zonës pyjore.